Në vitin 1995, unë jam arestuar. Do më thënë, uh, si që u thash, uh, u be një mbledhje madhe aty për kodin zgjedor, dhe unë në atë mbledhje që u be të kryetarëve të partive, kam thënë që me këtë kod zgjedhor që ka përgatitur Berisha për zgjedhjen e 96-s, ai ai i fiton, domethënë në, në tavolinë. Nuk ka nevojë të dalim zgjedhjeve neve se na i merr në tavolinë. Por ama të gjitha llojitë e sondazheve nxirrnin një fitore shumë të madhe të Partisë Socialiste 9, jashtën, në 96-s, për zgjedhjet e Majit. Domethënë absolute e nxirrnin. Të gjitha llojitë e sondazheve që ishin bërë dhe të gjithë dinin që do vinte Partia Socialiste në në pushtet. Edhe natkoh ë unë, mbas i mbaroj jo mbledhje, do më dhe 2-3 ditë pas asaj mbledhje, që unë thash këtë gjë, doli se i shkrytar partije Tritan Shehu, atire Tritan Shehu u uh, ngrit aty në atë mledhje dhe bërë një kritik shumë të ashpër ndaj me, tha që kjo është ze kuku vajke, tha, që do të prishë zgjedhjet e majt, që do të jendë lira e demokratike e tjera, edhe kështu doli dhe shkrimi, në më thërë në red dhe në atë ko, që i da jetë bekiri ose zeri kuku vajke, së skundur kodit zgjedhore e tjera. Edhe pas 2-3 ditve, mua më marë më merë në telefon i lirë metan edhe më thot, do vishte Karlsbergu të pim një kafe. Kërë është Karlsbergu sot, ka qenë një lokal, po jo, jo si që është sot. Pa. Edhe vajta unë atje, a i ishte bashkë me Kastriot Islamin. Në atë kone ishim, do më thënë ishim alatë shumë të ngushtë me partinë socialiste. Këto dy e ishim, partia e unitetit komtar, partia socialiste, ishte partia agrare, partia e godos, edhe skënder gjinushit, ka që ishim, po gjinushit atyre bende koalicion me partin demokratike të Berishës. Edhe të vetëm të aljatë që nga kishin të natyrë shumë ne, partin socialisë ishim vetëm ne. A kemë shumë që edhe pushtetin vendorë të 1992 që e kështë fituar bashkë, dhe neve dualim atëre e forca e tretë politike, partia unitetit komtarë, në zjetë e 92 që e pushtetit vendorë, muarëm kërëtar komunë ashtë e tjera. Edhe më thirë u dhe shqarë që do kënë këta. Edhe më thanë, jo më thanë mua, eshe sigur të tha që ne vim në pushtet në maj edhe po mardhenjë të kishim shumë të mira, sidomos me kasirot islamin, në një vetëm se kisha në ime, por, po më thënë, të shkëllqyra me ta. Edhe më thënë mua, ti e ditha kje koalicionin të bëjmë bashkë neve, edhe uh, thënë, po të themi dhe një sekret, më thënë, kje në koalicion, ju do meri Ministri e Brëndshme, si partije, edhe ti do jesh Ministri Brëndshme. Pra, i lirë me ta me kasirot islamin, Edhe dhe më mirë, po da kemi problem të ma tha, se ne do të fitojmë zgjedhje ta, në 96 të por dheni në 97 të shtatën, presidenti rubrikës e shësali Berisha isha prapë. Dhe a i tha, nuk e, nuk do të pranoj do të këtë humbje, kështu që neve tha, o më thënë, a i ka të drejtën, se atire me kushtetutën e 98 të tëtës, presidenti rubrikës i shumë kompetenza. Ndër kompetenza të shumë, da që kishë ishe ish dhe shpërndarje parlamentit presidenti kështë drejta shpërndante parlamentin. A i dhe do shpërndaj parlamentin. Pa berë në gjash muaj në kjeverisje, a i do shpalli zgjedi të tjera, a të reja, a të reja. Më tha mua, ti du eshtë minisir brëndshm, tha. Por që do bëjmë, tha? Kjush, si mund të ka bërëzhet kjo situatë? Unë tani me atë naivitetin tim, të më dhe naiv në kuptim në vërtetë fjallin, se flasim gjithë për vitin 1995, i thash, gjoj, i unë, e para njerë, i thash kë a i nuk do një të bëjnë një gjithë të tjilë, se do jetë i izoluar, i thashun, presidenti. Në që aspekt? Në aspekt i thashun gje, sa ta marë unë detyrën, si ministri brendshëm, punën e partë që do bëjnë, thashun, do të hejtë tërë badigardë, dhe qa ka i të shërbimi dhe gjithë, do t'i hejtë, thashun e do vendosë në ta njerëzit më besnik, që ka gardë e republikës, si. edhe, po bëni planet dhe atë, <laughs> edhe i thashtë do t'ja heqim ato. Tha mua, po bata mund t'ja hegjë, sa po nuk hegjë do të drejtin e dekretit e tjere, dhe aja do shpalli dekretit, i do dhe thot, shpërndajet parlamenti. I thash unë, edhe këta nuk e bëndota, i thash. Sepse, sa të vim, i thash, e do formësojmë qeverin, e do fillojmë vëprimtarin e tjera, punën e pari, thash, që do bëjmë, është që do marim 3.000 psikiatri, thash, unë, do t'i ndrëtoj një raport një eko ligjor që prezidenti e shqipa bërgjeshëm. E do t'a kemi këtë në sirtari, thash. Në momenti që e do dalit, thash, do të shpallit, do thotë, dekretin do dalin në darkën televizion do të shpërndarje parlamentit i thash në atë moment do të nxjerrim raportin mjekësor i thash i ky është i papërgjegjshëm dhe unë do ta arrestoj thash unë presidentin e Republikës do arrestohet i thash unë për këtë shkelje nga më flagrante që ka bërë të kushtetutës të Republikës po ofisja me seriozitet do të thënë që ky s'ka nuk mundet ky që na i shpërndaj parlamentin u thosha unë këtyre jo edhe do të thënë po unë serioz do në bisedat që bëjnë në rregull nuk kaloj as një javë dhe pas një javë mua më arrestoi Saliu. Edhe u arrestova bashkë me grupin e famshëm, domethënë të këtyre uh, të udhëqës lart komuniste, u bëra edhe unë domethënë udhëqës i lartë ë uh, komunist. Të mendon u arrestove pastaj biseda? Po pas një javë nuk kaloj. As as pesë ditë. Jo? Jam i bindur 100% dhe pastaj Dhe më dhenë, unë këti histori që u atërgova juve, pa. kur isha të këtë burgu 313, dhe na 313, a më dhe më thënë, më bëj gjyqi, më dhe dënimin si uh, komunist, dhe më dhe komunist i lartë, pa qenë, uh, pa qenë antar partije, edhe më quan pas në burgun e bënqës. Në burgun e bënqës ishte Fatos Nanua, të qelija 5, unë isha të qelija 3. Edhe natën e partë, dhe më dhe më në tirana, ati kam bërë një bisedë gjatë me Fatos Nanon dhe e shpjegoj gjithë situatën time. Kras tjerave i tregova edhe këtë. Por edhe ashtu përpara një javë kështu kështu. Kam folur i dashur me Kastrot Islamin e me Ilir Metën, i dashur më bën këtë muhabet provokativ i dashur mbar. Nuk, nuk e di, nuk e mora vesh ashtu po. Nuk e di pas një javë dashur ndodhi kjo me me Berishën. Më ka shpjeguar me hollsi Fatos Nanua që Ilir Meta, domethënë, Saliuna i ka prur aty. E pranoi dhe... Po, e ka pranuar Nanua dhe këtë Në thënë, uh, nuk e them kotë, se në po nuk e shë gjallë dhe mund të më kundështoj, po të dojë, nuk e kundështoj në do, sepse ja them edhe kur e shber e kur se shber, po kam dhe shënimet uh, e holsishme, do më thënë, nga jo natë e bisetës që kam berë me Fatos Naron, ma dje, filova që ti hidhja edhe në formën e kujtimeve dhe në basit i hodha një atë numra gazete në atë ko, në numërin e 4 më ndaloj, pasaj fatosim, tha, të do i të i tha, në regull, ta nuk të plasë edhe nuk të regova me. Edhe pranoj, tha, djo, esht, tha, eshtë, dore ati 100%. U së ka dëgjora, fakta thonin dhe njeri u këta, bisedën me nanon, kjo tregoj që meta ishte i dërguar i Berishës në përsa. Po se kam thërnë, këte parënda i thashtë pa, dhe ma kërkoj këta thoshja dritani, po i thashtë jo <gjubi> do të thëmë në emisionin e Rudinë, duk të thëmë tyja. Se rëfimet janë <gjubi> këtu. Rëfimet janë gjitha këtu. Tani, qa do një të thoshja me këte? Ka qenë dora e, e Sali Berishës që në fillim, e pruri e ka komanduar. Po qëfar tha tjetër, Fatis Nano, sepse ka, e prendethe mund ka diqka që shkon, se Nano në Burg ishte inatosur natosur me, me pësën që kishte jashtë, kishte në problemet e tyre, mund ta ake po, thonë dhe në inate Siber, jo, jo, i natë apo a kishte jo? Jo, a jo. i jo. kishte bindje të, e kishte bindje, jo bindje, po e i dinde, a i dinde jashtë zakon mm. i shmirë punët. I lirë metra e dinde që e kishte, dhe e kishte kundësharë, i lirë metra e kishte saliun brënda partijës socialiste. Zdo lojgje që ndoste, dhe unë pas kam, kam mjaft prova e faktet të tjera, që si i lirë me ta bëndë punë e, e saliut. Me këtë mbunë që bëndë punë e saliut, a i e bëri kërë minister? Po, problemi është, pra ndaj themë, që punët e Shqipërisë këshu ka të ndisën që kuru ndërtua pluralizmi politikë, kështu u ndërtua, në këtë mënyrë ndër u ndërtua, u bë një marveshje, që këta do të ndronin me njeri tjetrin, edhe këta kërë s'kishin, do thënë, nuk ishin besim, edhe kishin njerëzit e vetë, edhe partia socialiste ka patur brenda njerëzit e vetë tek partia demokratike. Kërë ka pasur? Po këtë, Po pëse, rasi ishin ato që doli alianca demokratike atere, apo ceka tek Ramiz Ramizalia me të gjiberje tjera me radhë. Kanë shkëmbyrë gjera, nuk kanë qenë, dhe më dhe nuk kanë qenë këtu të pozicionuar që kë këta janë të djathët e këta janë të majtët. Ramiz Alia e ndërtoj pluralizmi në një mënyrë të tilë që këta jepnin edhe mernin të dyja grupe dhe prinë nërëci edhe sot vazhdojnë njapin e marin me njëri tjetrin. Por, e kisha fjallat... Shiko, nuk e ka ndërtuar kesh, mire e ka ndërtuar. Problemi që këta nuk jepnin e mernin ide e rrugës, po jepnin e mernin vetëm... Djalëzira. <laughs> edhe si të luftonin njëri tjetrin, edhe si të <laughs> nëzirin sët njëri tjetrit. Bje fjallat, <laughs> kur kam shkuar në vidin 1997, kam shkuar në Austri dhe atje i ishte Peter Schider, ka qenë kryetari grupit parlamentar të socializve në parlamentin e Europian. Edhe kam bërë një bisedi ashtë zakonisht gjatë me te. A i, do më thënë, më thoshte mua gjera nga to që që mund, do më thënë, edhe unë nuk i di një mirë që isha këtu brenda në Shqipëri. Edhe pas i në fundë se ishte biseda ishte tilë që në këshin futur mikë, do më thënë, të ka i, ma dje bukur me te, që kam dalë me te, edhe kërë ja të regova në mikë dokle, sa foto që herë dhe, do më dhe ja të regova, përsa për unë ka që ko kam sa vetër parlamentin Europian me te, aty ty dhe, e së mund të do të bejnjë foto me te, kjo që ke përdi këtë foto, dion, <gjulë> në mikë dokle, do më dhe, dhe mund të apohi këtë fakt. Dhe, Peter Shider, më ka thënë, do më dhe, kërë erdi problem që thash, po ku, ku e dini këtë gje ju, ose këtë gje, kjo nuk e shkëshu, dhjo dhe më ka thënë i lirë, mua, Djali im tha punon me forumin Rinor tha këtu në Austri dhe djali ka shoqëri të ngushtë me Ilir Metën. Të gjitha të zezat që i konsideroheshin fatos nanos, të gjitha këto zeza i dinte Peter Schider, i dinte në Ilir Metën. Dhe këte jam dëshmitar okular, që i kam, do më thënë, e kam dëgjuar vetë, se kam qenë vetë me te aty në tryezë. Do më thënë, këtë punë kam berë, punën e djallëzis, punën e asaj... Të lësia u kryua me nëzitjen me e Berisha? Por nuk vind kur Berisha në pushtet, me, nuk vind kur, se ja urdroni i juve. Një popullitër ngrihet me arën dhe erëzon me arën erëzuan. Në 97 theshtatën. Dhe tani në 97 theshtata, kur vret 9000 90, veta, edhe kur e ka të, të vend, më keq s'ka ku të vej me. Mund të vish në pushtet me, si që erdi e në 2005-ën, po pse erdi e në 2005-ën? Erdhi se dha urdrin e prer i lirë metës. I dha, jenë në kërëtari i asaj partije, Uh, investojë jo parti për ty, dhe në kërëj e tjera, për tyja, je një personalitet dhe bërënda saja, je për duartë asaj partije, kryoj një levizje tjetër, dhe aji kryoj levizjen socialiste për integrim. Po mos kështë ti shkryuar levizja socialiste për integrim vidin 2005, vindë do të pushtet sa liberisha, kurë në kurës.